Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur të dashur miq, nisim javën së bashku, edhe sot jemi drejt për së drejti nga ekrani televizionit kombëtar Vision Plus. Në pjesën e parë do të flasim për muzikën dhe çfarë ndodh me artistët. Në fakt, dje Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se nga data 1 tetor të gjitha baret, restorantet dhe ambientet të mbyllura do të rihapen, ndërkohë që kushti i vetëm i panegocueshëm janë masat anti-Covid. Por mbeten ende të mbyllura diskot, pubet dhe klubet e natës. Ndërkaq, artistët duket sikur janë lënë në harres, duket sikur apeli tyre për të pasur një ndihmë ekonomike mbetet ende e pa qartë. Por sot do ta diskutojmë gjëra gjatë në emisionin tonë. Unë prezantoj më njëherë panelin tim dhe më pas do të ndjekim një insert. Fillojmë me Erik Lloshin, më së herë i dashur. Mirë gjeta. Këngëtar, ti patjetër e ke ndier këtë gjë në lëkurën tënde apo jo? Tjetër po. Normal, logikisht i bie që ne artistët jemi më të prekur tani momentalisht. Sepse çdo gjë është rregulluar, vetëm puna jonë nuk është rregulluar akoma. Në fakt do shojmë si do të shkojë kjo gjë. Raimonda Lejthia, mirëseerdhe dashu, autore dhe moderatore e emisionit Ekozon në Vision Plus. Mirëseerdhe. Sot do të analizojmë nga ana ekonomike artistët, patjetër dhe sektorët të tjerë që janë prekur. Pas pak do të kemi edhe lidhje Skype, po fillimisht do të ndjekim një insert si është situata në një mënyrë panoramike dhe rikthehemi në studio. Vetëm një ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë lajmëroi datën zyrtare të hapjes së bareve dhe restoranteve në vend. Më 1 tetor, qytetarët do të kenë mundësi të rikthehen në ambientet e mbyllura të këtyre bizneseve, duke vendosur theksin në respektimin e masave anti-Covid, si një kusht i panegocueshëm për rinisjen e punës. E ndërkohë sitën nuk e kaluan klubet e natës, pubet si dhe diskotekat me muzikë live. Pikërisht ky vendim ka shkaktuar polemika mes artistëve, të cilët e quajtën të paarsyeshëm dhe vrastar për ekonominë e tyre. Duke përdorur rrjetet sociale për të ngritur zërin, nën hashtagun Muzika nuk vret, ata kanë shprehur indignimin. Muzikanti i njohur Elton Deda në një postim në rrjetin e tij social Facebook tha në momentin që qeveria i la artistët pa punë, duhet të mendonin edhe një mënyrë kompensimi, pasi artistët paguajnë rregullisht taksa si të gjithë njerëzit e tjerë. Artistët e muzikës live kanë ndaluar punën prej 8 muajsh. Rikujtojmë ndalimin e muzikës nga çdo ambient që ofron argëtim pas orës 8 të mbrëmjes, ku ata që e thyejnë këtë vendim gjobiten me 1 milion lekë. Mirë. Kjo është pak a shumë situata, si është përsa i përket artistëve, klubet e natës, si do të vijojë kjo situatë e kështu me radhë. Megjithatë, Raimonda, pyetja e parë është për ty pasi ekonomia është ajo e para që është goditur, shumë sektor janë goditur, por çfarë mund të themi, kush është ai sektor që është goditur më shumë dhe çfarë ndodh me sektorin artistik? Në fakt, pa dyshim edhe për temën që keni zgjedhur ju sot, si është baret dhe restorantet, kanë qenë sektori më i goditur nga pandemia, i shoqëruar pa diskutim nga turizmi ku brenda përfshihet edhe transporti, dhe i shoqëruar edhe nga sektori i eksporteve, pra bizneset eksportuese. Të tre këto sektor kanë qenë më të dëmtuarit nga efektet e pandemisë. Për sa i përket eksporteve, ne mund kemi një përmirësim, po themi, të situatës pasi kufijt janë të hapur për të zhvilluar apo për të vijuar biznes, por nuk kemi ende kufin të hapur në aspektin e lëvizjes së lirë dhe të zhvillimit të turizmit. Kjo mbetet ende e pezulluar. Po nëse këtu qeveria nuk ka gjënë dorë për të hapur kufin, sepse janë shtetet e tjera ato që vendosin politika se si duhet zhvillohet lëvizja e lirë, përsa i përket bareve, restoranteve dhe klabeve të natës, qeveria ka plotësisht në dorë për të marrë vendimin e duhur dhe për të ardhur në ndihmë këtij sektori që siç e thash është ndër më të prekurit nga pandemia. Por me sa duket deri tani e ka gjykuar komiteti ekspertë vetë paktën siç referohen, e ka gjykuar të nevojshme që klabet e natës duhet të rinë të mbyllura. Ende. Në gjykimin tim nuk ka pse. Mund të vendosim rregulla strikte, mund të vendosim që në raport me sipërfaqen e ambientit mund të pranohen X persona apo klient, dhe hajde më monitoro, por mos më mbyll. Më lër të mbijetoj në të vit të vështirë. Kjo në fakt është parë për shkakun në Itali janë hapur klubet e natës deri në 1000 veta lejojnë, më duket Erik më ndihmo. Pak a shumë? Nuk e di se nuk e kam të informacion plotësisht të sigurt, por se më të dëgjua. Kemi po që lejohet, pak a shumë edhe në Greqi. Greqi është e sigurt, sepse buzuqet greke janë hapur. Se kemi miqtë dhe shokët dhe këngëtarë grekë që e kemi nga Greqia, që thonë çuditë, domethënë me vetë faktin që si ka mundësi që akoma nuk është hapur kjo lloj gjëje, domethënë me rregull, me distancë me çdo gjë.
si shpo hapet çdo lloj biznesi tjetër, si shpo hapet lounge, si shpo hapet çdo vend tjetër. Pastaj unë kuptoj edhe një gjë tjetër, do të thonë, mi ok, këto pjesë e lokaleve mbas orës 12 të natës, për shembull, janë të mbyllura, po paktën ti lejo që nëpër pjesën e lounge-ve dhe lokaleve që janë pak më të vogla që mbajnë kapacitet më të vogël njerëzish, nuk besoj se po shpon një këngëtar që mund të qëndrojë. Sepse DJ-t lejohen, Erik. DJ-t lejohen. DJ-t lejohen, këngëtarët jo. Kjo është çudi e më e madhe. Ose ndoshta dhe nuk lejohen, por që e bëjnë ato lloj pune, ndoshta dhe fshehura, si nuk e di si që shtek. Ty të ka prekur patjetër kjo situatë. Nuk e di, që të theksojmë pak edhe anën e të regjistruar, janë artistë regjistruar dhe artistë që nuk janë të regjistruar. Ti je një artist i regjistruar me NIPT, unë jam numër NIPT-i dhe domethënë numër fizik, person fizik, quhet. Person fizik, po. Dhe jam regjistruar si këngëtar. Ideja e kësaj gjëje është shteti jon, në bazë të kësaj situate dhe në bazë të kësaj gjëje që po ndodh, mendoj që do të kishte bërë lëshime të paktën minimalisht të taksat në kohën që ne punojmë. Sepse ne paguajmë çdo gjë. Dhe më qenë se nuk e ka bërë këto, minimalja tjetër do ishte që Bashkia e Tiranës, këngëtarët që janë të regjistruar me numër NIPT-i, që janë me numër NIPT-i, person fizik, minimalisht do të kishte marrë nëpër koncerte, sepse shumica këngëtarëve që janë nëpër koncerte që punojnë janë të paregjistruar fare. Dhe kjo është shumë qesharake në lloj forme, në thonjë sa. Pagën e luftës e ke marrë, besoj. Kush ka qenë regjistruar minimale ka qenë, po është marrë. Paga e luftës është marrë, kjo është e vërtetë, por që ajo paga e luftës domethënë nuk ka si lloj vlere, domethënë është krahasim me atë që ne paguajmë. Domethënë i bie që ti merr 260.000 lekë dhe 80.000 lekë ti e paguan, jo 260.000 lekë që merr, 80.000 lekë ti e paguan në shtet prapë. Të gjitha ato evi, nëse flasin për tregun e artistëve, padyshim flasin për një treg shumë çuditshëm. Është i qithi, i zhvilluar në mënyrë informale ose të paktën 90% e tij është totalisht informal. Ne e dim shumë mirë që këngëtarët paguan jo zyrtarisht, pra paguan në mënyrë informale, nuk paguajnë taksa dhe nuk është as pak e ndershme që unë që kam një pagë minimale mbi fjala dhe i detyrohem shtetit ta timbi të ardhurat, i detyrohem shtetit sigurime shoqërore dhe shëndetësore, ndërkohë që një artist minimalisht, siç flitet, se nuk e kam shumë informacion sigurt, minimalisht paguhet për me 500 euro për një orë, më e pakta, nis të paktën nga 500 euro. Dhe nuk është as pak e ndershme dhe është një pabarizë shumë e madhe që sot këta kanë të drejtë të ankohen, por në fakt duhet të kishin menduar për veten shumë herët. Nejse, është temë shumë e gjatë, megjithatë më lejoni të lidhem edhe me këngëtarin Labinot Rexha, i cili është nga Kosova po jeton në Zvicër. Labinot, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se gjeta, përshëndetje për dy kolegët e mi që janë të mrekullueshëm, Jenika, Erikun dhe Zonjushën. Ju përgëzoj për këtë emision që bërët sot. Faleminderit. Pasi në Kosovë është bërë një rëmuj shumë e madhe ndaj artistëve të shqiptar të Kosovës, edhe kështu që për komunitetin të artistëve është bërë diçka e padrejtë. Sikur në Shqipëri, ashtu në Kosovë, ku dihet që ne edhe në kohën e luftës, ne kemi dhënë shumë koncertet që kemi kënduar për, do thot, gratis, për shtetin e Kosovës, për luftën e Kosovës, kemi bërë shumë. E tani, nuk është e drejt kjo, që si ka mundësi që të njëta njerëzit, do thot, të njëta shoqëri, gjatë ditës, dalin dhe pinë rinë, në brëmje, do të rrinë, ata të njëtën persona janë, gjatë ditës, do të blidhen në për kafeneje të ndryshme, edhe kurse në brëmje, pas ka virus, do të ditës nuk ka virus që blidhen, njëta persona ta kupton, e në brëmje pas ka virus, kjo nuk është e drejtë, edhe besoj që janë revoltuar shumë artistët në Kosovë, edhe është e pa drejtë. Labinot, ti prej vitesh jeton në Zvicër, pa tjetër ti aktivitetin e zhvillon dhe në Zvicër, diaspora ka evenimente, nuk e di si është situata, ti punon, koncertet lejohen në Zvicër aktualisht? Tani, ne kemi në Kosovë, në Maqedoni, po edhe në Shqipëri, zakonisht e kemi sezonën verore në Korik dhe në Gusht. Me dasmët. Po, darsmat dhe brëmje, disa këngëtarë që këndojnë në rrymë tjetër, pak Zbavice, R&B, ku ta di, ata e kanë brëmje, kurse ne e kemi darsma. Me qenë se ne ka këngëtarë që janë kërkuar edhe për, jo vetëm për 2020, por edhe 2022. Edhe, do të tëtë janë shumë
Dorsë më ka shumë, në Kosovë posaçërisht, në Preshevë Bujanovës, Ljugin, beso që e dini ku është Preshevë Bujanovësi, edhe ajo është zemra e Kosovës, zemra e Shqipërisë, aty edhe ne, unë personalisht flas për grupin tim dhe për mu, të cilin kam dy antarë nga Tirana, familje Sula, që njëri është violinist, tjetri është klarinetist, edhe ne kemi humbur mbi 50 dorsë mas i vjet. Do thot, ku është e pa drejt, sepse në Abiqarshia, që është një qytet ku Abiqarshia është në Prizren, ku brenda ditës hyrë dhe dalin njerëzit afro 100.000 veta. 100.000 veta. Është diçka. Edhe ata në kafene, në çdo restoran aty që është në Abiqarshia, do më thënë janë bi 200 veta, janë askan distancë një meter, askan kur gjo. Do më thënë neve në ka umbur total darsmat sezonale. Mosaro dhe një gjë, është një gjë që është duke ndodhur në Kosovë, nuk e di në Shqipëri si është suata, tani ka nisur edhe disa artista të bëjnë vetvrasje, nuk e di a kini dëgjuar apo jo. Jo, po. Kjo është një fenomen shumë që po ndodh në Kosovë. Pikërisht. Kush janë këto artistat që Për shembull, para se të janë sezona, ka shumë artistë që kanë një borxh. Do thotë, borxh, edhe në borxh ka qenë për të paguar, do thotë dikush ka ndreqt në shtëpinë. Po. Ja kanë në shtëpinë ose ka blerë një instrument. Ju e dini që një instrument më i vogël kushton 3-4 mijë. Po. Edhe çdo herë ka një borxh që të kthejmë pagesën me 15 ose 1 shtator ose fund gushtit ose 15 gushtit kur kryen dashma. Edhe kur është ndaluar, do thotë neve na ka dhënë shumë shpresa ministri tashëm, Zemaj, që na ka thënë që do të bëhen dashma, do të lejohen deri 100 veta, deri 200 veta. Po, është edhe kjo. Okej. Labinot fole, më fal. Po. Të rrit me lejen tuaj. Edhe para sezonës ka bërë vetvrasje një bateristi i këngëtarit, jo bateristi, po Tupanxhi, Dauda, po si thoni ju, është domethënë Dauda Dualxhi, apo si më thon, bateristi i këngëtarit më i njohur nga Kosova, është Jesen Jetishi. Po. Domethënë ai ka bërë vetvrasje sepse ka in sa i di un, mos të do shta po gaboj, sa i di un ka in borxh, domethënë çka ka. Edhe nuk ka arritur të shlyj borxhin, pra kemi pasur edhe këto. Të lutem për çështje edhe estetike, mund ta lëvizësh pak dorën nga kamera sa e ke. Okej, faleminderit. Pra po flet edhe nga ana psikologjike, njerëzit patjetër artistat nuk e kanë përballuar dhe po mbien shumë keq po e dëgjoj këtë gjë, por Jo, tani ka dhe disa raste tjera. Ka dhe të tjerë? Tani po dëgjoj që shoku më të gusht, janë rafur në për qytetat, në për Gjilan, Prishtin, Gjakov, janë rafur sepse borgje nuk janë këthy, do thotë, për shemë unë, Erik Loshti kam garantu, një shemë mari, Erik Loshti kam thënë, dëgjoj, Erik, punon me dhjo 4 kanga, unë t'i api, 5 në shtator, t'i këthy, t'a kry borgjin. Edhe nuk ka ardhë me kry borgjin, Erik i kupton. Adin e kupton situatën këtë, ama nuk mund me kuptu kur është një shifër 20.000 euro, a kupton? Edhe pra është një rreth që nuk mbaron sepse çdo gjë është e lidhur. Raimonda, po flasim, Labinoti tha edhe për vetvrasje, është borxhe pafund. Shiko, është krizë ekonomike. Është krizë ekonomike. Evi, nëse flasim për kategorinë artistëve, pa diskutim, ata kanë një standard tjetër të caktuar. Nuk është si shumica, po themi, si shtresa e mesme. Sepse edhe përfitimet e tyre financiare janë të konsiderueshme. Dhe imaginoni që nga muaj mars deri sot që po flasim, janë 6 muaj që puna e tyre është zero. Dhe në natyrshme që një person me një standard jetë të tillë, natyrshëm që do përpiqet të gjej mënyra të tjera për të ose do shpenzojit ato që çfarë ka kursyer, por vjen një moment që edhe ato mund nuk janë pa fund. Ashtu është. Erik, si mund ta... Jo, do të shtoj diçka fetikisht pjesës që tha, për shumicën e këngëtarëve që janë pa, që nuk paguen as tatim fitimin, as që s'kan as taksat. Ka edhe diçka tjetër, për shembull, shteti jon ka një shtëpi diskografike të hapur sipas informatave që kam, që mbledh nga çdo lokal, mbledh taksën e muzikës, që të gjithë ne do ta kishim marrë mbrapsht. Të drejtat e autorit. Të drejtat e autorit që ne do të shpordon fal, të drejtat e autorit. Që ne do të kishim marrë mbrapsht këto, dhe ne nuk na jepet këto gjë. Kështu që pak a shumë është e njëjta gjë, prandaj nuk është bërë kurrë këto gjë, është nuk është futur dhe tamam ligji edhe për pjesën e. Nëse të drejtat e autorit do paguheshin mbase nuk do kishin. Në çon se drejtat e autorit mua do paguheshin, të ardhurat e mia mujore do ishin shumë të mira. Dakor Erik, po një problem tjetër këtu pastaj. Është një problem tjetër. Dakor, po flasim vetëm për një kategori shumë të vogël këngëtarësh që janë të regjistruar
dhe që kanë këto të... Unë për vete time jam i gjithë regjistruar, por po thëmë për ata që nuk janë të regjistruar. 90% e artistëve nuk janë, apo jo? Kjo është vërtet. Dhe dreqit e hajt, kjo japim atë që i takon qeverisë. A mu të replikoj tu apo jo? Po dhe qeveria, dhe qeveria nuk në jetë në regjistruar. Formalizoj fermerët që është stresa më vulnerabël, jo ju. Që duhet ishte formalizuar më herë. Po ama dhe qeveria nuk në jep atë. Labinot, po. Shikoni. A mu të replikoj pak lutem? Po më thuaj. Dëgjoj, s'pari ne nuk kemi shtet. As Shqipëri, as Kosovë. E, po të kishim shtet, ne do të kishim edhe që jemi në shtëpi, do të kishim pagesë. Pasi unë jam regjistruar në Kosovë dhe pagoj tatim për 7 veta, 7 jemi 5 muzikanta, me mu 5 dhe 2 punto. Ne pagojmë në vit, pagojmë afro, në vit pagojmë afro 10.000 euro. Në dhe që vjen 9%, nëse jemi guditur në një darsëm 3.000 euro, pagojmë 9% prej asaj shumës. Nuk në ka pagu asë gjohë. Ama në Zvicër jam njësoj regjistruar, Zvicër më ka pagu prej muaj mars e dirë më tani 80% të rogës time. Kuptonë? Jetë shtetër, shtetër. Jo, ishë regjistruar dhe Kosovë, dhe Zvicër dhe Kosovë, dhe ne, edhe unë që jam regjistruar dhe në Shqipëri. Kosovë nuk pagon asë gjohë, kurse Zvicëra pagon gjitha, 80% të rogës, nëse unë jam regjistruar. Jemi shumë larkë të bëjmë krasime Zvicër, Shqipëri apo Kosovë. E pse jemi shumë larkë, kur ne pagojmë? Ne pagojmë, edhe nëse pagojmë, do thotë, do të mena përgjysh dikush. Nga momenti që kërkohet detyrimi, atëherë duhet të kesh edhe një përgjigje. Ndërkohë, Erik, çfarë thonë artistët e tjerë? Pse nuk bën bashkë artistët dhe të ketë një zë unifikues që e çon në ministri, e çon në për institucione përkatës? Pse i shohim kaq të shpërndar artistët? Tu ka një problem, në radhë parë nuk ka një sindikat që është për të mbrojtur të drejtat e kujtdo. Nuk ka sindikat, me informacion që kam, nuk ka fare sindikat në Shqipëri për asnjë gjë. Qoftë dhe për ata që janë turbaneve, apo ku diun me informacionin që kam, ndoshta e kam dhe gabim, po e di që s'ka sindikat. Një protestë që në lloj forme, në një lloj forme organizua që për fat keq unë kisha këto, sepse po disha do kisha dalë dhe unë normalisht, se gjithë, për të kërkuar drejtën time. U zbe në hije sepse u fut shteti me anë të forcës policore dhe i shpëndau që të gjithë, ndërkohë që ishte një protestë komplet paqësore për drejtat tona. Dhe nuk u vua askush në lëvizje dhe nuk u informua asnjë lloj njeriu që ajo protestë ndodhi. Shumë pak media mund të kenë shkuar dhe ato që ja kanë shkuar kanë hequr prapë. Do të thotë që shoqata, as barët dhe restorantet nuk kanë pas shoqat më herët, por së fundmi kriza, pandemia unifikoi një pjesë të tyre dhe krijuan një tip shoqate, po themi, dhe të paktën në këto muaj verë kanë qenë me sa diun në negociata që shikon në protestën, në protestën që u bë bareve në prag të vjeshtës dhe dimrit. Në protestën që u bë, unë di që kanë qenë dhe barë dhe restorante me ne. Domethënë kjo do të thotë që nuk ka shoqat, nëse kanë hapur tani së fundmi, po nuk di, s'jam i informuar, por që në protestën e parë ishim mbledhur që të gjithë. Po, ju artistët ndoshta jemi vetë. Duhet jo, ne ishim mbledhur që të gjithë sepse ne jemi lidhur zinxhir, ne punojmë me lokalin. Kështu që logjikisht nëse nuk punon lokali, nuk punojmë as ne. Tani që po punon lokali, s'po punojmë vetëm ne. Dhe kjo s'është drejt. Pikërisht për këtë po them. Nuk është drejt, nuk është drejt edhe diçka tjetër, nëse më dëgjoni. Po. Po Labinot. Nuk është drejt. Ka shumë artistë që vinë në Zvicër, dhe nuk vinë me letrat e Italis, për shumë nuk të të seki amra, sepse e nifrin disa që janë me letrat Italis, edhe kur nuk kanë paguar tatim në Zvicër. Kur nuk kanë paguar, kanë marrë ka 11.000 euro natën, për edhe 25 minutë që kanë kënduar performanse e tyre, që nuk është e drejta jo, 11.000 euro janë pare të nëjë. Edhe do të thotë se Zvicra, si pas ligje, sepse çdo qytet, për shumë unë jetoj Gjenevë, kurse performoj në Suri, në Bolero, në diskoteka shumë të njohur, më njohur në Evropë, më mendoj. Tani, Zvicra, ata që kanë paguar tatim, qofshin këngëtar nga Kosova, qofshin nga Shqipëria, kanë të drejt të bëjnë një lutje që ti pagon, do të thonë që ti pagojnë pasi nuk po punojnë, a kupton? Por nuk kanë pagu askush, nuk kanë pagu, këtu vinë, marrin lek dhe nuk deklarohen. Problemi i artistëve tanë është kjo. Besoj se është i problem tjetër, Labinot. Është i problem që i përket, do më thënë, që duhet me organat kompetente me këtë punë, do më sepse nuk e se zinë në një bërë. Nga Kosova, që nuk të nseki emrin, më ka pytur si i kam bik 20 pramje brenda vitit 2018-2019, ka thonë si e kam pagu gjitha tatimet, kur kam zbritur në Suri, kam deklaruar me faktur sa kom, i kam marrë emrin e ti, kam shkuar, e kam deklaruar, ja ka pagu Zvicra këtë pare që s'ka punë. 80% pre asaj që ka fitu, a kuptojnë që s'ka punë. Do të problemi është tu, si Kosovë, si Shqipëri, nuk pagojnë tatim, askush.
Ky është një problem, po, ka shumë artistë që nuk janë të deklaruar dhe patjetër sot e ndjejnë këtë. Ne kemi një ministër zemra që nuk ka lidhje me muzikë, me sport, kush ka lidhje futbolla një jetën e tij. Ai s'di çka është nota, prej primës deri prima, prej deri, a kupton, nuk di çka është dorë mi fasole si do. E lere më të, si ka mos i ai? Ati ju sa njerëz kanë metur pa buk, njerëzit këngëtarun e shoh tani janë të stresuar, depresionuar. Këngëtar, muzikanta, instrumentist, shumë. Un ti them, dëgjoj. Ma jep çto letra këtu, vetëm çto letra. Prit një sekond. Shikoni sa nuk kemi shumë kohë. Po, dëgjoj. Çdo ditë un kolegëve të mi ja dërgoj me RIA, zuta asin numrin, emrin, me RIA që ti ndihmoj artistëve të tan, shokëve të tan që nuk janë duke punu. Sepse në kohën kur unë s'kisha, ata më kanë ndihmuar. Çdo herë ja dërgoj, çdo javë ja dërgoj sepse janë në fund të pusit, se kanë marrë kaparat të dasmave. A kupton, janë depresion, edhe më thënë, ma mirë të vraj vetën, se jam bitë 5.000 euro i kam kaparën për mi këthy njërzve, a kupton? Mirë, Labinot, nuk është e drejtë me këthy. Shpresojmë që kjo situatë përfundoj sa më shpejt me lajmet e mia. Unë të falenderoj shumë për këtë lidhje Skype, uroj që edhe ti të rifillosh punën sa më shpejt. Falenderoj. Unë po punoj në Zvicër, ne po punojmë. Ti në Zvicër je në rregull. Jam në rregull, po falenderoj shumë. Të falenderoj Labinot. Po. Mirupafshim. Mirupafshim. Diçka të fundit për ta mbyllur Erik? Personalisht doja që shtoje vetëm një gjë, edhe kjo është me të vërtetë serioze, kjo është situatë e vërtet serioze. Në qoftë se kjo situatë nuk zgjidhet, vërtet që duhet lëvizim, duhet bëjmë diçka në mënyrën që ne mos ta lëmë këtë vend, mos largohemi nga Shqipëria, siç po mendoj unë dhe shumë veta si puna ime. Për ta lëmë fare si vend sepse nuk mbijeton dot në asnjë lloj forme. Është shumë situatë serioze, duhet gjej zgjidhje patjetër dhe shteti duhet të mendojë vetëm vërtet seriozisht këtë punë. Qoftë edhe ata që s'kan paguar tatim taks ose taksa ku diun se çfarë paguar. Një zgjidhje duhet gjetur patjetër për të gjithë muzikantët sepse është situatë shumë e keqe. Nuk duhet neglizhuar vërtet sepse gjendja depresive e shumë njerëzve është vërtet shumë e keqe, por mbi të gjitha duhet mbijetuar. Dhe ne mbijetojmë, ne ditë bëjmë vetëm këtë punë, nuk ditë bëjmë punë tjetër. Vërtet është. E mundan për ta mbyllur? Në fakt është në të mirën e gjithëve, jo vetëm të individëve që punojnë në këto bare dhe restorantet edhe klubet e natës, por edhe të qeverisë funditës sepse nëse ato do vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura, do kesh më shumë papunësi. Dhe sot kriza më e madhe është kriza e konsumit ka sjell papunësinë. Sot edhe pse janë hapur bare dhe restorantet, xhiroja e tyre ka rënë ndjeshëm. Jo vetëm se njerëzit janë të friksuar nga virusi, por pikërisht se jemi në krizë ekonomike dhe direkte njerëzit janë të prirur për të kursyer dhe për shpenzuar më pak për të qëndruar në kafe apo në njerëz. Ashtu është, çdo gjë është shumë e lidhur. Mund të falenderoj Erik, të falenderoj që ishe këtu me mua. Faleminderit. Shkojmë në publicitet, jemi pas pak.